cilat janë pritshmërit e votuesit amerikan sot? Po mi moza, si që para lajmërët edhe me herë, dhe më të këto zgjedhje janë pritur me ankth shumë të madhë, si nga Amerikanet, mrenda shtetit, po ashtu edhe nga lideret botërorë dhe audiencat jashtë shtetëve të bashkuarët Amerikës. Ajo që mund të them momentalisht, dhe me thënë në këtë moment, zgjedhjet prezidenciale këtu në SBA përballen me një dozë jashtë akurisht të madhë të paqarsisë. Virtualisht, për disa ne flasim këtu se cila parë ka gjasa shumë reale që ta fitoj këtë garë. Ashtu që kjo situashe është duke shkaktuar një ankth të madh gjithandej SBA-ve. Të them drejtën, unë i doj këtu në SBA që 20 vitë dhe kam kaluar në për 5 cikle zgjedhjeve prezidenciale dhe kur nuk kam rejgjur një nivel kaq të madh të ankthit tek Amerikanet, përfshirë këtu kolegët e mi dhe studentët nga të dyja palët e spektrit politik. Ashtu që kjo, gjithsesi, kjo ankth, si shash me heret, vjen nga paqarsia, nuk e dim se cili do tjetë futës, nuk kemi do me thënë përsës e sondajet, në të 7 shtetet lekundës e sidomos, sugjerojnë se gara është të e afert. Dhe kjo garë, po ashtu mishëron këtë polarizimin e thellë, politik edhe shoqëror që momentalisht ndikon në apo është prezent në shtetin e Bashkuar të Amerikës. Normal politika ditore kanë qenë shumë rëndësi gjatë kësaj fushate dhe ndër ato kemi parë shumë një fokus shumë të madh në ekonominë për shkaqe të, domethënë, të recesionit që kemi pasur dhe pashu inflacioneve. Mirpo tema të tjera që kanë qenë shumë rëndësi kanë qenë normal çështja e emigracionit, sidomos që i ka shkuar për dobit të emi kështu pjesës apo tiketës se prezidentin Trump. Në anën tjetër, kemi që pasur një tem tjetër që ka qenë shumë dominante dhe ajo kja të bëj me tema e të drejtës për abort, që po ashtu ka galvanizuar dhe dikun votuesit dhe përkrahësit e zëvendës prezidentës Harris. Në më nëto kanë qenë disa nga temat e mrenshme që kanë dominuar. Mirë po, këto zgjedhje të them të drejten saj përket kësaj, kësemi për sri dhe kaj anë kësi, politika pra, po thoni, normal... Lindita, se...